Nesër është një neshe si i takon një lezeti, si themi, të kampionatit shqiptar, dy ekipe me histori edhe nga renditja tabelare, besoj që do jetë një neshe shumë e luftume, po ashtu edhe ndjekun. Ne normalisht kena pas javën në dispozicion për mu përgatit për këtë neshe. Kena marrë gjitha masat, sot e kena përgatitin e fundit, si themi, stërvitin e fundit, edhe do shohim si do vendoset ekipi në fush. Por mund të them që kemi një besim të plot edhe kena punu për këtë neshe dhe shpresoj që dalim me pikë të plota. Po, ashtu në këto javët e para ata kanë tregu që janë një ekip, një skuadër kompakte dhe nuk kanë pësu gola, kurse ne kena tregu që dim që të shënojmë çdo moment. Besoj kena besim të plot në kualitetet tona, si ona e repartit sunit po shumë mbrojtjes edhe mes fushës. Do jetë një neshe, si që thash, shumë e luftume, do jetë e vështirë normalisht, sepse dhe renditjet tregojnë, por kemi besimin e plotë, shpresojmë që në fundin dalim në fitimtar. Forma sportive çdo herë mendoj që ka vend për përmirësim, edhe atëherë kur mendon që në kulmintate, atëherë normalisht që ke ende për të përmirësuar. Pra mendoj që akoma ka më shumë për të dhënë si në aspektin fizik, po ashtu të teknik, kështu që çdo herë ja lej kohës edhe çdo stërvitje të mundshme që të përmirësojmë çdo aspekt mundshëm. Tash javën e fundit dihet që kena pas sa mungesa për kartona, për dëmtime të ndryshme. Tash siç e thash, sot e kena një stërvitje të fundit, do shohim kush do jetë i mundur kush do jetë i gatshëm për neshe dhe kush nuk do jetë, pra aty do vendosin stafi mjekësor dhe teknik i klubit, kurse për neshen, siç e thash, po ashtu të jemi të përgatitur. Është herët për të folur për vendin e parë, vendin e dytë, po normalisht me një fitore kjo të nxjerr para, edhe jemi të gatshëm, pse jo. Në çdo neshe kena shënu, siç themi, edhe të motivuar jemi, besim kemi, edhe besoj që do arrijmë të shënojmë, shpresojmë që të shënojmë më shumë dhe dalim fitimtar. E rëndësishme është, mirë e the ti Gjergj, e rëndësishme është shënoj kushdo, s'ka rëndësi, cili shok tjetë në pozitën më të mirë, normalisht do të shërbejmë, edhe kena tregu që kena frymë të mirë në grup, edhe me rëndësi fitore, besoj për gjithë lojtarët, për gjithë ekipin, po edhe në aspektin personal, nëse më vjen ndonjë rast do mundohem ta shfrytëzoj më së miri. Këtë vit ka vret, kur është grupi i plot, atëherë ka vështirësi, si të themi, se kush do luajë, sepse gjithë kanë cilëtetin e mirë dhe nuk ka rëndësi kush luan, edhe nuk ndjehet mungesa. Po besoj që kjo konkurrencë, siç po vret deri tash, i ka bë mirë grupit, sepse kena treguar që pavarësisht kush luan ose kush futet zëvendësues, tregon jep më të mirën dhe çdo moment që zgjidhet lojën. Pra kjo i shërben besoj grupit, sepse mbi të gjitha është konkurrencë e shnosh. Po janë dy pozita që gjatë gjithë këtyre viteve karrierë më kanë ndjekur, si të themi, edhe mund të them që i kanë bërë pozita natyrale të mia, si në qendër apo ashtu edhe në krah, edhe besoj që të dyja ndihen mirë. Varësi një lloj. Varësi të ekipit ku ka nevojë. Ajo është si të themi, është parë nga të gjithë që kena humbur shumë raste, më e rëndësishme është që kena kriju, kurse normalisht për përmirësimin e këtyre punojmë për ditë, ku jo që vetëm të shënojmë, po pse jo të shënojmë gjitha të raste që na dalin. Edhe për ditë normalisht ne faza sulmit, si themi, punojmë edhe individualisht mas stërvitjes, me gjujtje, me mbyllje të aksioneve, dhe mundohemi që t'i shfrytëzojmë edhe një rast ta kemi, ta bëjmë gol atë, por mund të them që rëndësishme është që ekipi përdor në rast. Po mund të them që është viti 4 në Shkodër ky, edhe nuk du të them është më i mirë apo më i keq, sepse në çdo vit kemi pas lojtar shok mjaft mirë, kurse këtë vit mund të themi që është më i kompletuar, sepse mund të kemi edhe zgjidhje më shumë. Vetvetiu nga kualiteti i lojtarëve normalisht edhe të bën që të mendosh për një vllazni pretendente, po ashtu siç e the, ne po mundohemi që mos të fluturojmë pa bë asgjë ende, sepse vetëm 5 neshe kanë kaluar dhe është gjithë ato javë përpara dhe vetëm fillimi. Në fazën e 4 atëherë mund të flitet për diçka më shumë, po kurse tash është vetëm fillimi edhe mund duket sikur janë fjalë boshe. Po tash po e presim, si themi, edhe të dalë një stërvitje, sepse i ka mbaruar ditën e 6-me, si themi, ato burokracitë që duhet për një lojtar me i mbaru. Edhe besoj stafi ka bërë normalisht zgjidhje të mirë, sepse kanë treguar që këtë vit kanë zgjedhur mirë, edhe shpresoj të na ndihmojë sa më shumë. Normalisht vlerësuar për ekipin është mirë për ne. Po, kena tregu që në shtëpi jena shumë të fortë, si themi, kemi kështjellën e fortë, edhe shpresoj ta mbajmë këtë seri, mos ta prishim deri në fund. Patjetër, ata janë një pikë mbështetëse ku e kanë treguar në këto neshet e para të këtij kampionati,
kanë ardhur shumë, na kanë kënaqur, na kanë dhënë atë motivimin e duhur. Është një kënaqësi kur shef tifozërisë shkodrone duke mbush shkallët e stadiumit, po edhe duke dhënë mbështetje ekipit. I presim, shpresoj që të na vinë jo vetëm këtë ndeshje, por çdo ndeshje të ardhshme sepse janë motiv shtesë për ne. Po mund të them që ka rrit kërkesën, si themi, atë kërkesën e veçantë për çdo lojtar dhe ka vendosur përgjegjësi mbi çdo lojtar, si themi nuk kërsen asnjë, edhe motivin që ai ditë.